Është ndarë nga jeta Angela Lansbury, aktoreja me origjinë britanike, ishte 96 vjeç, e lindur në Londër në Regent's Park, vajza e aktores irlandeze Moina McGill. Ai u bë famshme si Zonja në të Verdha, nga seria me të njëjtin emër e televizioneve amerikane, që u transmetua nga 1984 për 12 sezone në CBS, e ku ajo ishte protagoniste në rolin e Jessica Fletcher. Angela Lansbury në të vërtetë ka qenë shumë më tepër se sa Jessica Fletcher. Në karrierën e saj, që ndahet sa në kinema e sa në teatr, aktoreja ka qenë në krah të hyjeve të mëdha të Hollywoodit, me interpretime të mëdha që i kanë dhënë edhe 3 nominime për çmimin Oscar, statujën për karrierën dhe një titull nderi nga mbretëresha Elisabeta e II. Me rastin e 70 viteve karrierë në 2014, Angela Lansbury mori titullin Dame, që ju akordua nga mbretëresha për punën e saj si aktore në teatr dhe në vepra bamirësie. Pikërisht teatri ka qenë pasion i madh i aktores, që lindi në Londër dhe u zhvendos në SBA gjatë luftës së dytë botërore. Debutimi i saj në kinema ndodhi kur ajo ishte vetëm 19 vjeç me filmin Ankthi, ku luante në krah të Ingrid Bergman, një sukses që i dha edhe të parin nga 3 nominimet për Oscar si aktoreja më e mirë jo protagoniste. Dy të tjerët erdhën në 1946 për Portretin e Dorian Gray dhe në 1963 për Shkollë e Vrit, por statujën e mori vetëm në 2014, kur u kurorëzua një karrierë jashtëzakonshme që Akademia e Oscarve donte ta festonte. Veç Oscarit, ajo ka marrë dhe 6 Golden Globe, një çmim BAFTA e të tjerë, ndërkohë që ka 2 hyje në Bulevardin e Famës në Los Angeles. Në të tjerë filma, ajo ka aktruar për krah Paul Newman në Një verë nxehtë dhe Peter Ustinov e Betty Davis në Vrasje në Nil.